Por atë telefonon Dubai. E me hindu. Me limon loj fushkrujës. E zhen me lundurin. Kjo që njeri zhullin. Kortën e nusës tani. Jo jetë e jetë. Po qëti flasë, po qëti flasë. Gati e, kemi vendosur më në fund të ikim në Kosovë. Jemi gati për të nisër. Kemi marrë këtu ca gjëra për të ngrërë rrugës, e jemi dhe pa mëngjes. Eva focaccia. Okej, të kemi marrë një kalsone, Klaj. Apo të këtë focaccia? Nuk është se kam në i këshu një për jërë, s'kam një rrë. Gjitha të kata, gjitha, ja. Okej, makinën e merë Klajti, me qënë se është buri t'il timi. Tu ka tha t'ysh buza. Amo i katile, timo i katile. Gjithmon, dalesën e parë, që bëjmë para se t'ikim t'iku, gomat. Kontrollojmë gomat. Në fushkruj. Po ndryshojmë gomën, sepse ndaluam t'i kontrolonim dhe nga tha që kjo goma këtu nuk të qonë do të tas dhe i në lesh e jo më të qoni në Kosovë me këtë gomën. Dhe tani për ndrojmë, morëm një gomë të re. O njërës me fluturon fustani. U bë goma, prit o kamerë në fustani. Merlin Monroe. Merlin Monroe e fushkrujës. Ai, mjekshë? Fresh, fare. Qa për e di? U nalë një qik? E, ndroj, jemi në regull, a? Ma shna. Tani, do vendos një këngë me qëfar duhet të napresi ne shqiptarët e Kosovës. Adisa, je gati? Jebi DJ. Lajdo, zëri? Startup, jebi. Rusja! Jo jetere, jo dashuri. These are my favorites. Dalesa e radhës është për këto këtu ëmbëlsira. Preferuar të Klajdit. Eve ne kemi çuar pak te vendi i mbretit. Rimon kapitalën. Tani ti rin makinë tiki dhe unë. Hajde, do ikësh ti? Po, faleminderit për çokoladën. Dëm edhe pse me shi, sa po kalujem doganën në Kosovë. Grupi sa po është futëm në Kosovë, kalujem doganën edhe nuk në kërkuan asë dokumenta, asë gjë në përshëndetet, ma di mua më than, a e di që këtu nuk lejohet të filmosh? Por me shumë pozitivitet ma tap të gjë, polici, një tash unë jo, po filmoj nga qefi, tharë se është era parë zyrtare, le të themi që unë vi në Kosovë. Edhe më tha, oke, i keni dokumentat, i kemi, vazhdoni, falimdejt, falimdejt. Dhe që a këti kamerë tani që të regoj, që Kosova vendosit nga priste me shi. Grupi e një losë? Si quhet kërë vje shi? Që ka me thënë si që është? Jo, romantikë. Bereqet. A, po! Po, është bereqet, sidomos kur bje për Bajram njerë, në Arabi, kur bje të shi, qitë njerëzit të kam të reguar, ti një bëni foto në shi. Me kur bje parë. E kanë shumë. E kanë shumë të rëndësishëm. Tani njërës ku do të dalëm një asë vetë nuk e dim se si do të këmë. Kemi qëfë të dalëm në prizren ku me të shi qëfar do bëjmë me të shi. Nuk kemi qëfar bëjmë. Edhe ku me doja ti kemë direkt në Prishtinë. Si si, e që grupës e shikojmë ju një fëtanë. Do të dalëm një të prizren që të përqesë, është të qamë. Po pra, po problemi është shi. Vlogu në këtë pikë e vazhdo në Klajdi, sepse unë nuk e një fare Prishtinën dhe Klajdi me qështë ka qënë nga bërë një guit, lutem. Nuk e di këtë zonën këtu nuk e di, por që zonën nga stadiumi... Unë sa po thashe di Klajdi? Një sekundë. Gabim bërë. Tu nuk do marrë të këthise parë, për të këthise dytë. Beqa baby G? Dere një sekundë hape, lërgoj e pak. Do vesh të vlezit Fazliu. Tani me qënë se erdhëm Kosovë, okej, mi që erdhëm Kosovë. Po ku të shkojmë tani? Ku jeni njërës? Po të shive që drejtë, e? Ta shi, eks, do të një të shlugën. Kujdes, kujdes ju lutem. Ore, tani do të ishim kësi u këte. Jo, se s'ke ku këthe është, do ndje ku shku të rrugën. Edhe ka një dalje, përsta. Po, më vona, jo, do shku shu se t'i ku ju tërni.
Dhe ta shojmë qa të bëhet. Ajde gungë, jo këtis pasam qënë asimjerë, se pyte. Pëshkon, ku pëshkon kjo bot? Ku pëshkon kjo bot? Ku pëshkon kjo njeri? Të shikur? Aty, bravo, e të strejt. Njerës, ju në ke keni ide në fare se qa po bëm ne, po jo, jam unë këtu për t'ja shpjeguar juve, si një gazetare, mirë fillë dhe televizionin të Kosovës. Radio Kosova. Atëherë, mi mbrëma dhe mi pëse kini ardhur. Për ju, valdete, si e ka për top channel. Sot për ju, kino, hejtan disponim. Okej, për t'i sharën pak. Po për pak gjem rrugë njerë. Se ti merresh me natën, ne jemi. Mund të futesh këtu, Klajdi. Uu, shikoj fut. Mos zëratis. Aty syja skale. Jemi në rregull, merret tek këta tjetër, vazhdo, bash. Tani heshtni pak, ju lutem. Është këtu shtëpia. Kemi ardhur pra? Okej, për ti them që jemi tek kopshti e ëngjël. Atëherë situata është kështu njerëz. Fatike. O Klajd, lutem. Ne do të shkojmë të shtëpia e një vajze që na ndjek në YouTube edhe në Instagram. Dhe kaq, tjera do t'i shikojmë bashkë me juve, çdo gjë me detaje, po di që po shkojmë të hajmë një ëmbël sir për Bajram. Sa po kemi ardhur këtu te shtëpia, edhe prisni, a do dalim çfarë bëjmë? Okej. T'ja prezantojmë pak të zonjën e shtëpisë. Faleminderit që na mirëprite. Mirë se keni ardhur. A do t'i thuash Raf, dhe tuar njërës dhe si quhesh? Unë jam Edona, edhe video të tuaj për cilën vazhdimisht. Faleminderit shumë edhe shikoni pak qa surprize nga ka bërë Edona, ka vendosur video tona në televizorin e shtëpisë. Është hera parë që ne shihemi bashkë, edhe shihemi për Bajram, uroj të keni mbarësi edhe shtëpisë. Faleminderit shumë, gjithashtu uroj edhe juve, po edhe gjithë muslimave këta që janë pesën e kurban Bajramit. Gjithashtu edhe unë të gjithë besimtarve ku do që ndodhe më gëzuar. Ta që do ullemi? Po. Faleminderit. Këtu kemi qaj. Qaj të frutave. Qaj të frutave për mua edhe për Evën. Faleminderit. Dhe kafe turke për Klajdin dhe sheqer. Po, tu kemi edhe në pëllësiren. Për unë baklava në njo. Êshtë të mbërësia tradicionale. Do mi shpikosh këta të djetë? Kjo është torta me petë. Këta e bujna vazhdimisht. Êshtë torta shume shishme. Eve jetë për të pregaditur. Kjo është torta me makë. Ndryshe, makë është kjo pjesa si e zezë, si me do pika të zezëa. Po? Êshtë shumë e shishme, dhe këto e pregatit jera e vazhdimisht, sepse e bën shumë e shishme. Sa do të provoj me bo unë, po, është e pa mundur me që lutë njëjtën. Ska gjë, ti më the ke një vit nuse. Që që avash, avash, të bëhen 2-3, do t'ja marrë shdoarën. Ta provoj, ta nisi me respektin e vjenës? Po. Okej, mirë se të gjetëm edhe... Mirë se ardhë, gjithë të mirë. Ke provu më të mirë, dhe fakt, me të ndrejtë. Në vërtet? Mhm. Ishte shumë e mirë. E qëfar kam përbërë shumë e mirë? Ka keksat bluar. Po? Qumë është përbërë s'kjerë, do t'a të bërë recetën. Sepse më vjen një shirë shumë e mirë, por nuk është të ndaloj një ingredient specifik. Okej, tortën e nusës tani. Shumë e veçanë, si kështë e përbërë në më tajtë. Shumë e shqishme. Shumë e mirë. Faleminderit. Edhe kemi dhe baklavan. Ne ta një përshirë dhe më bërstirën dhe qajnë. Edhe duhet të të falenderoj e donë. Që në të hapë shpinë edhe në ftove të mamë për Bajram. Faleminderit. Shumë jeni me të shumë special në këtë Bajram të këtë. Faleminderit. Shala kemi këmpën e marë. Faleminderit. Mirë pafshim. Po dalim tani. Sa po dollëm nga shtëpia e Donës, edhe nuk e di, po mua më zhdukur vetja si kur isha në një shtëpi në Oman. Kemi bërë këto adete e Bajramit, dhe nuk e di, nuk kam fjalë për mikpritjen, edhe nuk kam fjalë që ne nisëm kaq bukur vizitën tonë këtu në Kosovë, në një shtëpi, me shqiptarët Kosovës, me mbërësira tradicionale, me qajn, me kafen, edhe çdo gjë tjetër që nxori Edona. Ku do shkojmë tani? Ju marrim me vete edhe ju jeni me ne në çdo hap tonin këtu në Kosovë. Ja ku na solli Klajdi në parkim ish tani. Parkim kemi ardhur. Po është i gjithë nën tokë. Edhe do dalim. Por është hapur ditën e tretë. Jemi gati për dalë nga hoteli, kam vetëm rregulluar pak fare make-upin edhe se kuptoj pse i kam bërë këtë kontur hundës, tani po e shikoj në kamerë. Okej, mendoj që është mirë. Kjo është desha ime, shumë e thjesht, kështu që ikim. Haleni. Klajdi e dil. Klajdi, ku je ti? Et. Klajdi, hajde. Et.
Let's go, Eva. Nuk e di pse, po kjo situatë këtu më bëri shumë përshtypje. Bill Clinton, ndërkohë. Ju lutem bëni koment cili është kuptimi. Është bulevardi Bill Clinton. Ju tregoj pak se ku na ka sjell Clardi. Ta dini që kjo është hera ime parë zyrtare që unë vi në Prishtinë. Po ju a tregoj çdo ndjesi që do të marr nga ky vend. Dhe ndjesia parë më ngjan shumë me Omanin. Nuk e di pse. Me rrugët, lagjet. Rrugët, lagjet, dyqanet, struktura dyqaneve, edhe disa detaje të tjera më kanë bërë shumë nostalgjike. Tani jemi këtu. Kledi, këtu është stadiumi apo jo? Po, këtu është stadiumi dhe unë kam shumë kujtime me sa ndërtim nga ky stadium. Po. Pas koncertit parë. Jo të parë. Në të parë në Kosovë, po më qenë shumë i madh. Edhe mund kalon shumë bresat pa të si e të leshen dikur, kështu që Clardi na ka sjell në vendet që e bëjnë Clardi nostalgjik. Është pike e mirë për të dalë te Newborn edhe për të shkuar edhe në pedonale, sepse atje do shkem të bëjmë një xhiro. Nuk ka shumë njerëz në rrugë, duke që të gjithë janë mbledhur me familjarët e tyre. Gjithsesi, hajde ecim. Tu është stadiumi, mos gaboj, është atje në Cep. Tre kanë përdorur edhe për evente ndryshme, sidomos kjo zona këtu dhe po ta shikosh kjo pjesa këtu, mbahet gjithmonë kryesisht për koncerte që ngrejnë stage-e edhe këtu do vi Dua Lipa? Jo. Okej. Okay. Kështu do të vish, nuk e besoj, jo, s'ka lidhje me këtu. Eva po sodit natyrën, po e fotografon dhe po e poston, po e shpërndan në rrjetet e saj sociale. Hajde nisë, na ka marrë dhuria. Dhe është shumë ftohtë. Po, Eva ka dalë hollshëm, po edhe unë. Nuk jam pak më trash, është e gjatë, po është super e hollë. Së dzirë në unë. We're back home. Këthemi në hotel të lodhur, po edhe jemi kënaqur. Si the? Të vdeku për gjuhë, po super të kënaqur. Shtyje, do të pësojnë. Hajde, futë një shërbimi, domës. Çamlike. Faleminderit. Të tjerët e ndërrojnë ta keni vllasi puna jote, kështu që. Si puna jote, si puna ime. Po pra, si puna jote që ke vllasi unë. Okej, faleminderit. Okej, prego. Tani ma jep mua këtë? Po. Edhe shtroj vllajt krevati. Ah, është bre. Fiks. Bravo Eva. Eva ka dalë mbrojtje të Clyde. Të njeriu. Se më mbrojti sot të prengu. Po, të prengu, më dhe mua poshtë për Evën, o dhe motrën, pra ndaj, ajde, me për kamër. Eva shto krevatin, sa i, ta, shko regullok, më abetin me Evën. E, se ozish për qatë qafë poshtë ka? Jo, ne nuk kemi bërë room tour në Kosovë, do t'ja bërë nese në mëgjes, sepse ta një shikoni të gjithë se regullësin tonë. Kështu që, do flëmë gjumë dhe duhet rëgjëm nesër. O, Clardi, ku ka qërë qafë për poshtë? O, hajde ta gjejmë. Ka ka shumë, po e shifë një dhomën, si si o. Si si o. Dhomën e kemi mega luks. Te ka apartament luks, a? Po, është apartament e rova. Po, se kemi dhe me guzhin. Po, jo, mi ka jorgan, vetëm. E shërgani. A te? Uja i kesë. Po shku të ati qunit, na jep një ishë. A mund të marri këtë qarqafin dhe mbajmë këtë? Nuk ba një organi, si thoni. Oke, ndje. Oke, super. Nuk ka na një problem, por... Zatë që sakrifice është e bojën për ju. Por qëta që atë kemi një të tjapim dhe organin dhe shpirtit tonë? Me foli pa ku shumë. Po të shti flasë, më të shti flasë. Tutorial si të shtrojmë krevatin. Sa bukur, a? Ua, shikoni si rinjë ta si si... Unë po mbaj kamerë. Si telespektator. Kamera. Nërko unë kam për gjitha të rrugë, kam marrë Kosovë. Unë po mbaj kamerën. Ua, njërës nese do të themi për shtypje që si kemi kaluar sot. A për klubin e natës. A për din qysh? A për din qysh, a për din qëfarë. Na kanë gjenë mund dhe këto nga pisit në me. A ma gjithë qysh, gjithë qëka nga ka për qyë dhe kërë ka qenë e preferuar me jemë. Ma ma, super cool, e? E, këta e një fletë shumë mirë kështu, si nga Kosova. A për din qysh? Edhe e urojnë një natë të këtshme në vetë min e natës. Dhe televizor. Kaj do gjenë e nuse me motë, gjenë e me motë të shpëtojnë. Po, pra të shpëtojnë. Në regulojnë edhe krevatet tona, se nuse e shpisit tërë, dhe për punatës. Shfredzim. Ti di gjenë nuse Clardit këta? Pa. Jo, s'afrojt më kush, dhe më të ndërë të vishë. Jo,
Ti do të bëja të krevatin e kunatës, sa e të pirt. A, kunata zbilet! Tani do dash në balkon, qipë mas e vjen inshallah sante. Kush vjen? Tani veshim bizhamet tona të bukura të dashura mereve. Faleminderit. Keni para shumë këto bizhame. Bizhame që në kohën e Omanit. Edhe pastaj thoni çfarë jete bën Adisa. Po, duke qenë akoma me këto janë. Çfarë? Prit. Hello. Mirë se erdhe në Kosovë. Mirë ti që më përgjon, po pse duhet më përgjojnë dhe ndjekësit e mi? Natën e va, më pritë se do vi. Fike dritën e ve, shihemi nese në mëngjes. E ndeza më shumë. Ku fike në to? Nuk e di, nuk po e gjithat. Mos është këtu? Qa i një randës? Kemi ko pa parë. Pritë kjo? Natën. Natën. Uo. Do të bëjmë bëllin e vlogut për sante. Nuk po gjejmë do dritën. Ra, mos ke këtu mja ku e ke. Po jo moj natën. Ja, ku edhe njerë tani dhe të mbëllin. Natën. Tani po. Lady. O pishamën e kësë. Ishte koreografia ratës. Supozoj të ishte këtu? Êshtë këtu. Kaloj me ngritje këtu. Sa po doli djeli mëngjesit. Supozoj të shkoj këtu të një dhe vazhdojmë tjetë këtu. Supozoj të mbore mëngjesin, duhet gati dhe është të kumë. Nëzirë shapkat. Ore, ba, ku janë? Ja, ku janë? Os me të të një urat asë në tualet. Po, bra, po. Bravo, Eva. Po bëjmë rutinën e mëngjesit. Unë po e bëja dhe në Instagram, Eva po e bëjmë vetëm këtu. Êshtë bërë e që shpet e shpet se kena dhe punë. Sigurisht. Kemi punë, thot Klajti. Dhe të të lëbizim, kështu, okej. Dhe nuk kishim kapë, se shikonis që i kam bërë fjove, edhe ti, edhe unë. Kemi gatruar një gjithë këtu mbrapa, sepse nuk kishim kapë. Bëshora, 10 e gjysëm. 10 e gjysëm dhe kemi zhuar Klajti në që në orën 9. Edhe unë shiko që apë. Dhe kemi për në qohë, se dhe ikim. Për ka dalë tu. Ti ja më doli që e telefonën në Dubai dhe wow. Edhe në ezërë të jemi në Dubai. Unë do lyhem të njësë, unë barova me kremin, me hidratantin, me serumin. Po do të lyhem që të më shikoj dhe Instagram. Ja, ja, se ika. Ika. 3 hours later. Tani unë po bëhem gati, kam veshur jeanset, të ndryshoj edhe këtë lartë. Eva është bërë gati, ju lëm pamjen e personit që vazhdon. Kuaje tani? Zëtë në orën 9, edhe orë është 11, edhe po presë 2 orë 4, sa të bëheni ka të ju. Për këtë kanë lindur meshkut. Shikoni pak të që ndodhë njerës. Kemi zbuluar tani frigoriferin, e zbuloj Eva. Tani, chips 1.2 euro, Milka 1.5 euro. Jo, i bu vetë nuk kanë bërë. Water free! E keni ujë free? Dhe na keni sardje? Shqiptari kur zbulon që në hotel ka ujë falas. Sa i lumë të rësh ndërkoj që në bot ti ke 2 shishe falas ose 3 kur jetë 3 persona. Nuk e vini që të kishim kalamane vete. Ua, gjove që tha. Nuk e din të tha i që kishim kalamane vete. Kani nuk thash kështë kalamau. Ti e, pra? Se doma fusje mua. E di që është momenti për të dalë nga doma, po unë duha t'ju fusë që ka momenti parë të gjera për t'ju bërë një room tour, sepse e la përsa, hajte një. Tu kemi guzhin të cilën nuk e përdorëm fare, vetëm gjetë muin tani që e zbulua me ju këtu. Ka e në guzhin e nuk e di për jatë të për kuriositet, po ka gota, ka gjetëve për bërë kafe, sjetare, sopë, e në guzhime, që nga shumë interesante. Edhe kosh, edhe qëpëllata, edhe klajt. Lëm guzhinëm këtu, mbyllim derën dhe vazhdojmë këtej. Sa po futesh është kjo pjesa këtu që ne vendosëm çanta, kishim vendosëm rroba tona, edhe mbajtëm kaq pastër. Po, bëm një super rëmuj dje, po që sot shikoni se njështë mirë jemi e pastrua. Ka dy karike që si pozdoj të ulesh edhe të punosh, por as kush nuk e bëri këtë, sepse kanë artë gjithë të knaqen këto. Nuk ka ardhas njëri të punoj, mirë që ndezun kamerën. Dhe këta më ndimojnë do njëherë, le të themi, ke një karike
kus mos haro ta marrësh. Më ndihmojnë, më ndihmojnë. Po. Tani si doni ju them realitetin? Realiteti është 100%. Nëse vazhdojmë me room tourin. Room tour. Vazhdojmë me room tourin. Në këtë pjesë është televizori që shikon Eva dhe valixha ime që duhet mbyllur tani direkt në mënyrë urgjente. Divanin e prezantove? Po, kemi një divan, një shilë me një kukull të zezë. Kukull të zezë, po, matëm kukull. Po. Nuk ka gjë, edhe lullë mund të më thua. Ua, njërës ta, ma kanë prishur këtë udhëtim. Po, pse, kush ishte kjo? Ti se ke parë të në TikTok? Jo. Ti e ke emrin lullë, ajo nuk e ka emrin lullë. Nuk ka gjë, a i edhe lullë mund të më thërazi. Nuk e di këtë, mund ta bashkangjis. E gjeta. Një sekond, prit. Ua, sa romantik. Tani vazhdojmë këtej, hajde kamera. Kamera afro. Kam nevoj që të bëhet një kamerë e automatizuar. Prit. Kamera e lutem largohu pak se kemi banë. Tu kemi tualetin që ishte... Shikoni, një sekund, shikojeni, është Klajdi këtu, do me thënë, personi që përmban kamerën jam unë. Vazhdojmë të hyjmë në tualet, edhe ndjesë se kam bakë punë. Okay. Dushi që nuk përdor, nuk u la njeri, nuk e hoqë njeri zhulli në këtë grup. Se bëm shaka se nuk ishte ujë. Kamera ngri. Ne do ishim larë. Këtu e dini qëfar është, kemi lava mani. Bëm një kërkes zyrtare të gjithë atyre personave përgjegjës për prodhim teknologjie me këto aparatura, këto mjetë e ndime që t'i bëjnë me këmbë, të ecin vetë, kur t'i flasësh? Të bëjnë një këmbalec të zgjuar si puna ime. Po. Po, e kanë bërë. E kanë bërë? E kanë bërë. Pleja modës të ndër. Vazhdojmë këtu të këdhoma qiftit. Qifti Eva Adisa Gjo. Qifti Joni përbashkë ka fjetur këtu me ndërhyrjet Klajdit kur u zgjuam në mëngjes erdhi dhe u spostua këtu. Po, Eva mund të vazhdosh bëju me shenja. Jo, jo, vazhdo fol, jo ik. O, zot. Po, sa qef. Kur i dhe njëherë, po. Jo, se më të në shikon për nari, ok. Po, banjo, ja. O, Klajdi, si të dëgjoj tualeti, mëtër. Të njerë, se shumë qef. Po, s'na praga njeri më në tregë. Ha, me hidhu. E me hidhu, hidhu. E me hidhu. Jo, hidhu pra se të pesë, do më kur të atysh. Jo, hidhu kështu, jo hidhu si... Oke. Aui! Nese, kjo është krevati, ishte super i rehat. Shumë i rehat. Ishte hoteli super i pastër, për të shakave. Por kemi pas pak ftohtë. Po, unë po, ishte shumë ftohtë në Kosovë, edhe nuk gjetëm më shumë jogan për të mbuluar, po të themi të drejtën, asë nuk kërkuam, se mundet e ti kishin thënë, do është atë nga kishin sjellë. Po, ishte shumë vonë, dhe si nuk në tha një person, kur e panë që unë nisëm të thëshin njerëz me një roba të gjata se është ftohtë në Kosovë. Ne nuk e dinim që ishte kaq ftohtë në Kosovë, edhe kjo është gjëja më e trashë që kam marrën, po, vazhdo ti. Psst, të ndej. Okej. Kajtë, bolo më të shtë e zëgjerove. Oke, ka që ishte? Ky është apartamenti, le të themi, që kemi qëndruar në Kosovë, në Prishtinë. Tani... Shpejt. Pa ju thënë se sa shumë vonë jemi. Do të nisemi në një takim që unë dhe t'jem për 5 minuta, po shu që nuk është largë. Është një takim pune. Edhe ajo është arsia pëse ne kemi ardhur në Kosovë. Dhe direkt pas takimit, do të nisemi për në Prizren. Unë jo kam bërë këtë pyetjen sepse ne do të vinim në Kosovë. Nuk është një takim me ndjekësit. Pavarësisht që unë kam takuar shumë për jush edhe kam bërë edhe vizita dje për Bajram, sepse kështu doja që ta jetoja Kosovën, njësoj si që ishte dita e festës këtu tek ju, që ju bëni vizita, shkonin në shtëpitë njëri tjetrit e prindërve të afërme. Këtë bëra edhe unë me një ndjekëse që ju e patë, donën, cilën i them prapë faleminderit edhe sot se u kënaqëm dje. Dhe tani vazhdojmë, mbarojmë punët. Edhe vazhdojnë aventura jonë në Prizren. Yes! I themi dhomës miru pafshim, edhe tualetit miru pafshim. I bëj këto video gjithmonë sepse ndo njëherë them a harova gjë dhe i këthem shikoj videon. Hajdemi, e mbyllim derën. Miru pafshim edhe divanit. Dali. Bjemi zero? Zero.
Më në fund një plan bashkë, pa. Po s'na filmon. Unë akoma nuk kam lëshuar flokët me këtë furçën. Sa po kemi dalë nga 313? Nga burgu 313. Qoftë largu. Mirë, faleminderit. Faleminderit. Marta, pse ke kaq emocione? Jam i lumtur se mirë pandemisë, si jam e shoqërume me ty edhe për ata po gëzohem. Shumë faleminderit. Na ke lumturu shumë sot se kemi një ditë me ty. Da sot ju uroj rrugë të mbarë dhe gjithë shikuesve të Adisa subscribe, like, dhe share. Faleminderit. Shumë faleminderit, shumë faleminderit. Të dua, të dua. Edhe më ka bërë një dhurat. Faleminderit. Tani dua t'ju tregoj diçka që sapo ndodhi, ulë pak zonë, se kam copyrightin. Sapo kemi hyrë në Prizren dhe thot Gladi, këtu ka shumë outlet. Por ne ndërkohë jemi shumë vonë, e para u bën vonë nga takimi im, e dyta sepse po bëni make-upin edhe u zgjuam akoma më shumë vonë. E Gladi duhet të jetë në punë sot në orën 3, ndërkohë ora është 1. Ne sa kemi hyrë në Prizren, e në momentin që tha Gladi ka shumë outlet këtu, ato, që që e në antena tona, të mjadet e evës për roba, unë dezen, unë ngritën, u përhapën në të gjithë Prizren. Dhe qëfar ndodhi të kun e dhe ideja e një pyetje interesante për Gladin? A ka autobuza Prizren Tirani? Dhe Gladi, pa mua, me një shikim pëthërës, brasës. Brastar. Pyetja ishte që merë autobusin ti motor, ikë në punë, ne bëjmë shopping edhe vim nga darka. Ikë baro punë. Ikë baro punë edhe shikëm një Shqipëri. Ka që ishte nevojshme të ishte këtu? Ta shi, kështu e more ti? Kështu e more ti, sepse unë nuk kam asnjë problem. Politikisht më të kështu, por që logikisht ashtu është. A kam faj unë që ti ke punë? Iko vla, mbaro punë të tua ne, të shirë Prizreni. Që punë të shpun që ta shpra atletin, dhe tu s'hatin që, dhe ndrejta një në pusë. Mi ta shirë unë e kam përsër që nuk kanal 7 të dërda. Eva ndërko që qekon për atletin. Shop 3 euro, papuqe 3 euro, papuq. Qa është papuq? Një shap kam duke të shumë. O? Papuqe guqi. Patika e di qëfar është, po papuq nuk e tja. Papuqe guqi. Patika të në atletin. Patika të atletin, pra. Papuqe janë, a, shapka. Kjo nëse ka ndonjërin, e, videoja nuk është live, po do të anëgjën Instagram, a ka njëri Prizren Tiran të marri live. Të duaj e shumë i mirë, për jo më i mirë të rrecë ka që presim në vajtët. Një abandonu. Po hymë në Prizren, shohë një gjami edhe shtëpit që janë ka shtë bukura, kështu njëra mbi tjetërën. Tani këtu jena ku do parkosh, gjeni parkim. Po tani shikoj një herë sa duket si dukat edhe shumë bukur. Ky është Prizreni. Parkojm këtej, sa bukur. Ne se na pik kafe, kështu që do na falësh për emrin. Po, do të pini kafe ti dy. Normalisht të vëndrim do të pastori pa gjëra, kështu që tani kështu siç jeni do e ngjisni kalon. Po, do bëjmë ca foto, tani së është ambjenti shumë i bukur për foto. Po do bëjmë me njëta trupa, 500 foto. Hajde. Sa bukur. Futemi njërë këtu? Po, duhet. Ta duhet një guid. Pse vjen kështu pa guid? Do nga se. Do gjami, duke që gjami. Një si e. Mirë, një si, një mirë, kemi mërë. Kemi edhe matë më thaja. Po pak më të mëdaja ishtë të? Po qësta, më e matë. Këto janë të bëra vetë, apo janë prodhim serie? Serie janë, po janë asë i prodhimet kumëtare, kështu të shka. Ja, kjo është më i madhe, sa i bukur. Shumë e bukur. Po edhe apës janë pak më të madhe. Kjo janë më e mirë që kam provuar në Kosovë, është kjo gota tu. Zalë. Sirqeva. Qin qin. Klajt. Kjo është ushqimi im dhe i Evës. Dhe buka që është super e shishme. Proshe. Se të jenë shumë një youtuber e mirë. Faleminderit. Edhe jeni shumë mirë edhe shumë bukura. Faleminderit. Edhe faleminderit që më ndaluat. Sa po mbaruam ushqimin, po presim që Gladi të marrë makinën. Edhe ndihem shumë keq sepse duhet të ikim, sepse jemi vonë. Ka marrë kaq shumë mesazhe nga ju për të ardhur tek një vend me qershia,
diçka me qershia, ka dhe një fjalë përpara. Por nuk kemi kohë. Prizreni është aq I bukur sa ne do të themi. Prap do të marrim edhe Andin, edhe Mauricën se përpak vjen edhe Andin në Shqipëri, edhe do të vim patjetër, patjetër prap shumë shpejt. Eva, si të duket Prizreni? Shumë I bukur. Do vish prap? Po. Jemi mërzitur. Mërzitur se do ikim herët, s'kemi shumë kohë. Po. Edhe s'është makina. Edhe duhet kishim kaluar në shumë kohë në Prizren. Po. Se na pëlqeu më shumë. Ishte edhe koha shumë e bukur sot faktikisht. Tashim. Tashim. Duhet një pushim gjatë rrugës, kemi hyrë në Shqipëri edhe pi Fanta, si thot ai në TikTok. Cheers, Eva. Cheers. Cheers, motor. Cheers, bebo. Mua nuk kanë fund komentet e mia, se s'dua të thuj privatsinë e njerëzve, por shikoni çfarë shkruajnë. Eja në abi qarshia. Më keni pyetur kam dëgjuar se në doganë nuk është e nevojshme të keni pasaport për të futur te dogana. Ti kur shkove atë kërkuan pasaport. Jo, ne erdhëm dje që ishte e shtunë dhe nuk na kërkuan absolutisht asnjë gjë. Na pyetën, "Keni mjet identifikimi?" Po, I tham, "Okej, okay, hyni." Në momentin që dolëm, ec pa problem. Për sigurinë tuaj mbani një kartë identiteti, do thoja unë. Po as atë nuk na e kërkuan neve. Edhe unë nuk kisha madje, unë kisha vetëm kartën arabe. Hotel Po, hoteli. Të kërkon mjet identifikimi. Pashe vës ta kthej kamerën këtej, sepse do e thoja që ky ka qenë një super udhtim për mua. Nuk e di se a jeni kënaqur ju, po ju jeni kënaqur. Se jam e sigur që në këtë video, unë nuk e kam edituar tani që flas, po e di shumë mirë sa kemi qeshur, edhe e di që edhe në editim do dali video shumë e bukur. Por kemi hyrë në Shqipëri, kemi goxha rrug për të bërë akoma. Po. Çaj di e kënaqur motor. Goxha motor. Jemi bërë një treshe fantastike. Kështu që imagjinoni pa kur të bëhemi 3 plus 2, 5 edhe ato të tjerë, 7 Keni një pas zbuluar, po do vi dita Kaq, pik, mbaroj, e mbylli, vazhdoj rrugën Home sweet home, jam kthyer në shtëpi, kam çuar edhe Evën në shtëpi, edhe Kladin në shtëpi, edhe erdha këtu, jam vetëm, por s'ka gjë, edhe dy net, edhe pastaj vjen Mauricio, I kanë ditët I mbaruan, rikthehemi dhe mendoj që kësaj videos duhet I bëj një mbyllje. Dua t'i them të gjithë shqiptarëve të Kosovës faleminderit, të gjithë atyre që kemi rastisur edhe kemi takuar në vendet ku kemi vajtur. Dua të falenderoj edhe një herë Donën që na mikpriti në shtëpinë e saj në ditën e Bajramit, gëzuar Bajramin të gjithëve me fat, me mbarësi edhe me çdo gjë që juve ju dëshiron zemra. Si vizitë e parë në Kosovë jemi kënaqur, jemi super kënaqur edhe pse ishte ditë Bajrami dhe nuk kishte shumë gjallëri në rrugë apo shumë dyqane hapur, por ja vleti ky udhtim për të mbaruar punë, për të parë disa prej jush, edhe për të njohur me Kosovën, me Prishtinën edhe Prizrenin, në mënyrë që të vim të përgatitur herës tjetër, edhe kuj diet, organizojmë një gjë shumë bukur të gjithë bashkë, kaq shumë sa jemi. Shihemi në videon tjetër, mos harroni bëni një like kësaj videos edhe share nëse kjo video ju ka pëlqyer. Tafshim!